Prej pothuaj një viti në Shkodër është hapur filiali i dytë në Shqipëri, Aeromod School Italia, një shtëpi dizenjimi i veshjeve të modës së lartë, e cila po rritet dita ditës. Zyli Di Brasala, stilistja me eksperiencë mbi 30 vjeçare në fushën e modës, shpreh se ky institucion është lider i modës në botë. Është një diçka mjaft e bukur për qytetin tonë. Është për herë të parë në Shkodër edhe mendoj që është një nisëm mjaft e mirë, pse se Aeromod është një eksperiencë e mirë në fushën, në këtë fushë për tritë dhe të rejat. Kush është ja pasionum në fushën e modës, Aeromod është një shkollë lider. Me rastin e fundit të vitit shkollor, kjo shtëpi mode po përgatitet për sfilatën e cila do mbahet në ditët e para të muajit gusht, tregon stilistja Dibra. Vajzat që kanë filluar kurset janë në një moment shumë të mirë, janë në përgatitje e sipër, pse se në datën 8 gusht ne kemi sfilatën, kena pra promovimin e vitit parë shkollor, promovimin e punës tyre që kanë mësuar për gjatë një viti. Një viti shkollor që ka filluar në nëntor vitin e kaluar dhe mbaron tash në 31 korrik. Një element dalluesi si shtëpisë së modës së lartë në Shkodër është edhe mundësia e trajnimit 6 mujor në Aeromod School në Itali, shprehet Zyli Di Brasala, ndërsa tregon se kjo mundësi është rezervuar vetëm për studentët më të mira. Studentët që i diplomohen nga Aeromod School marrin çdo vit diplomën e vitit shkollor dhe në fund të 3 viteve kanë diplomën e stilist modelistit degës aty që i përshtat aty që ke kërku. Edhe në fund të vitit të tretë, për nxënësit më të mira, ka mundësi specializimi deri në 6 muaj që ofrohen nga shkolla. Në Itali. Që ofrohen nga shkolla edhe diplomat janë diploma italiane që jepen çdo vit edhe që jepen në vitin e tretë shkollor përfundimtar, edhe që njihen nga Ministria e Punës në Shqipëri edhe në Itali. Krahasuar me qytetin e Lezhës ku filiali i shkollës së mirënjohur italiane është hapur rreth 10 vite më parë, le të kuptoj që qyteti i Shkodrës është shumë mbrapa njohjes së modës së lartë dhe tendencave të fundit të saj. Ndërkohë stilistja Zyli Di Brasala, nisur nga puna e saj e përditshme, tregon se klientët me të cilët ajo punon tashmë kanë njohur një botë kuptim tjetër, të udhëhequr nga dëshira për të patur modele fustanesh sa më të realizuara dhe të ngjashme me ato të tapetit të kuq.